Pas një rënje rekord në ditët e fundit të dhjetorit nën kuotën mesatare të 113 lekëve, euro po shënon rritje të fortë në janar. Këtë të hënë, kursi i këmbimit të monedhës së Përbashkët Evropiane ishte 117.3 lekë, me një rënje të lehtë krahasuar me datën 6, por gjithsesi duke mbetur mbi kuotën e 117 lekëve. Çmimi në blerje sipas Bankës së Shqipërisë ishte 116.8 lekë, ndërsa në shitje ishte 117.7 lekë. Kjo kuotë vjen vetëm pak ditë pasi moneda e Përbashkët Evropiane shënoi dhe vlerën më të ulët mesatare prej 112.8 lekësh më datë 28 dhjetor të vitit që sapo lan pas. Për t'u parë mbetet nëse rritja e shënuar këto ditë e monedhës së Përbashkët Evropiane do të ndjek trendin e tregjeve ndërkombëtare, ku euro është forcuar vazhdimisht pas ndërhyrjes së Bankës Qendrore Evropiane, e cila për shumë aktor ishte e vonuar. Dhe duket se ditët e para të këtij viti euro në Shqipëri po reagon si në tregjet evropiane, ku prej javësh ajo gjendet në rritje të qëndrueshme. Javët e fundit moneda e Përbashkët ka shënuar rritje në raport me dollarin pas ndërhyrjes së Bankës Qendrore Evropiane, e cila më në fund vendosi të veprojë me rritjen e normës bazë të interesit si mas për ndalimin e inflacionit në eurozonë. Dhe ishin pikërisht këto dy faktorë që shkaktuan dramën e monedhës së Përbashkët Evropiane për gjatë vitit: inflacioni dhe veprimet e Rezervës Federale Amerikane. Ndërkohë që sjellja e lekut në raport me euron duhet parë edhe me përfundimin e efektit sezonal me flukset valutore në rritje për shkak të kthimit në shtëpitë e emigrantëve. Sipas agjendëve të këmbimit valutor në fund të vitit që sapo lan pas, për një seri faktorësh në treg ka pasur sasi të konsiderueshme valutash, veçanërisht të monedhës së Përbashkët Evropiane. Ndërkohë që ndikim të dorës së parë në mbiçmimin e lekut në fund të vitit që sapo lan pas ka pasur dhe situata e rreshjeve. Për shkak të rritjes së prodhimit vendas, kesh nuk ka pasur nevojë të sigurojë sasi të konsiderueshme eurosh në tregun e brendshëm.